Për të 7-in vit të radhazi është zhvilluar në Shkodër konkursi ku të rinjtë dhe të rejat mund të prezentojnë ide dhe potencialin e tyre. Në lidhje me këtë aktivitet I cili numëron edicionin e 7 të saj, drejtori ekzekutiv I IEA tregoi detajet rreth organizimit të këtij aktiviteti. So I'm Gernot Schäfkrist, I'm the founder of IEA. IEA is an organization that helps youngsters to realize their dream and to believe in their own potential. Today was the pleasure that we had our 7th. Jam një nga pjesëtarët e IEA, e cila u ofron të rinjve të realizojnë idejtë e tyre dhe zhvillojnë edhe potencialin e tyre. Sot patëm kënaqësinë të kishim edicionin 7 të këtij organizimi dhe të rinjtë që ishin pjesëmarrës shpalosën idejtë e tyre dhe ne festuam së bashku me këto ide. Ne kemi ftuar disa donatorë nga vende të ndryshme, si Austria dhe Irlanda, të cilët ishin prezente me ne dhe ishte një event shumë I bukur. IEA është një NGO e cila është pozicionuar në zhënë rinore atelje dhe ne jemi duke bërë shumë punë të ndryshme sociale dhe aktivitete për të rinjtë duke ndihmuar ata në shkollë apo dhe në projekte pas shkolle. Por tani gjithashtu kemi filluar një iniciativë të re të quajtur StarTup që do të suportohet dhe financohet nga ekspertë që ëndrat dhe idejet e të rinjve të realizohen. Where we're gonna finance and support with our mentoring experts that the dreams and the ideas of youngsters will come true. Në fund, juria ndau çmimet fituese për pjesëmarrësit. IEA është një NGO e cila është e pozicionuar në qendrën rinore atelje. Ajo ka si qëllim të ndihmojë të rinjtë që të shpalosin idetë e tyre për në të ardhmen. Ky është viti I 7 tashmë që aktiviteti zhvillohet me qëllim që vit pas viti të angazhojë të rinjtë e qytetit të Shkodrës dhe jo vetëm, të kthejnë në realitet ëndrat dhe projektet e tyre për në të ardhmen.